Albana, të mos bëjmë ekspertin në studion e emisionit me zemër të hapur, unë do doja mjekësia ligjore, eksperti ligjor në lidhje me vetvrasjen, sepse ka shkuar një mjek ligjor në vend ngjarje dhe i ka parë të gjitha këto që ju po thoni. Pra, kemi një raport mjeko-ligjor në lidhje me vetvrasjen që e konfirmon mënyrën e vetvrasjes së tij? Asnjë gjë. Si asnjë gjë, nuk ka shkuar mjeko-ligjor? Sa kjo është? Ma ka shku ambulanca, ka shku policia, ka shku ambulanca, e kanë marrë, e kanë çu në spital, edhe i kanë bërë analizë, nuk e di çai kanë bën. Ma ne gjë ndonjë nuk kemi. Ne nuk e dimë. Albana, nuk e di a është interesuar vllai dhe nëna që janë në Bulqis, por le të kujtojmë pak, për teleshikuesin. Ju thoni që vllai juaj Edmond Zogu ishte emigrant në Greqi. Gjatë kohës së karantinës ai ka qëndruar me bashorten dhe me djalin e mitur në banesë dhe ishte i papunë. Dhe e keni parë shqetësimin e tij, sepse gjithë Shqipëria ishte mbyllur, gjitha vendet e huaja pothuajse ishin të mbyllura dhe nuk funksiononte dhe ishte paralizuar gjithçka. Ti vetë thua që unë e kam parë pak të shqetësuar. Por ai është larguar muajin qershor nga familja, është ndarë me bashorten, duke mbyllur të gjitha detyrimet që kishte, qoftë banesën me qëra, ujin, dritat, gjithë shka si qytetar, i regullt për të ikur në Greqi. Dhe me datën 5 qershor ka konsumuar kafene fundit me nënën, me 8 qershor ka qënë telefonata e fundit me ty, më pas telefonit ti ka dal i mbyllur, dhe me datën 20 qershor, a i është gjetur i vetëvarur, në fshatin tuaj të lindjes, nuk e di edhe njëherë se nuk e mbaj mend sa kilometra larg Bulqizës ishte. As 20 minuta. As 20 minuta. Unë nuk e di se nuk është. Unë nuk e di sepse ka shkuaj atje kur ne kemi ato kanë ikë 2002, 2003 kanë ikë prej fshatit, nuk je kanë një nuk kemi jetu më, ata kanë ikë Bulqizë. Pra, Albana, mister ka qenë edhe mënyra se si ai ka humbur gjurmët. Se si arriti dhe humbi çdo kontakt me ju. Dhe si u gjet i vetvarur. Personi i parë, ta përsërisim edhe njëherë bashkë për gjithë ata që na ndjekin. Kush është personi që e ka gjetur të vetvarur dhe ku e ka gjetur? E ka gjet një çun i ri, një barithon, me unë nuk e njoh. A ka emër ky djalë i ri, ky bariu? Mbiemrin e ka Emi nuk e di për zotin, nuk ka se kanë qenë shumë, ai ka thirrë masaj kë plagun e fshatit, edhe kanë qenë në afër 50 vet, a thonë aty. Dhe me njëherë flitet që është thirrur policia? Është kë plagu ka thirrë policin, ka arë policia, ambulanca, edhe kanë pritë tërë kur ka arë vlaj, nuk e kanë ullë fare, kur ka arë vlaj tjetër. Po, kur ka arë dritani? Po, e kanë ullë atë moment, një fjallë kur vlaj e kishtë ardhë. Kanë një dy orë e gjysë, e kanë gjithë kora dy gjysë, në rënë 4 e kanë ullë. Edhe e kanë qujë, kanë bo analizat, i kanë morë analizat e gjakë, vlaj thotë kam gjithë dy shërin nga me gjakë aty, kur e kanë lamra pa vlaj. Po? Ma gjotë shkrujt me biletrën e nuk kemi. Ka shku ke policia, si ku ishtë të thonë, i ka thonë policia, shku maro ditët e vlajt, 5 dit, edhe hajtë dhe qetëso, edhe hajtë të tjapim, mihjallë, gjanat e vlajt edhe fotot, se ne mihjallë dyshojnjim edhe tek varja, e kuptan, sepse aji nuk ka pas asë të loj shenje, edhe shenje varjes, mihjallë që thonë, e ka pas vetëm një shenjë të vogël po është mjekrës. Si ka mundësi, aji kur është varë, nuk ka është mundu me mbrojt vetën dhe në moment fundi, sepse jeta është të dhejmëshme. Këse ka qenë një vjetë, këse 6 vjesh ka qenë. Albana, dyshimet tua e janë përforcuar me datën 12 shtator, ditën e ditë lindjes varit e djalit, kur dhunohet për të tretën herë vari i vllajtën. Por këto dyshime, ju i keni pasur shumë të forta, por që tashmë besoj se duhet të jenë vullosur, që në muajnë korri kur ne kemi zhvilluar edhe emisionin. Personi i fundit që dyshohet që mund të ketë folur, mund të ketë qënë pikërisht e Leonora, bashortja e ti. Ajo di gjithë shka, sot ju pëthoni që nuk e akuzojmë, por ama që ajo di gjithë shka dhe mund të fshehi, të gjithë të shonë. Ajo di e nëse zdo me folë, në këtë nuk e dimë.
Të reqa e Leonorës nga emisioni sotëm, ne do ta tentojmë deri në fund të emisionit. Ti e një shumë mirë kunatën tënde. Jo, nuk e një farë. Unë e kam taku vjetë, ata ka shumë pak vite që jetën bashkë. Unë jetoj këtu, njërë nuk njifet me një dhe për dit me ta, jo 30 minuta, ose një, sa kam një zonë, sa dit, ajo vjetë ka qenë shtatë zanë, ne nuk e kemi shumë shqetsu, se nga që ishte me rrezik dështimi, ne e kemi pa, unë, nuk të them, nuk e njoh. Nuk e njoh si karakter? Nuk e njoh, nuk di qa me tham për ta, nuk e njoh si kunat. E njoh, jo të bise, a? Pse me ndonë sa ajo di diçka, por ndoshta nuk arrin të shprehet, apo të thot disa gjëra në lidhje me, sepse dhe ajo si bashkëshorte mund të ketë dyshime. Pse me ndonë këtë gjë? Ma unë nuk ase, jo nuk menoj asë gjë, se po të menoj, nuk kam unë e themat e që menoj, nuk ase jam të, unë nuk e se di, sepse nuk fëllo, sepse nuk du të pyt një ata. Po, praktikishtë, Leon, Alban, ju i keni bërë disa kalkulime si familjar. Besoj mund të shkoni drejt një motivi, jo personit, po drejt një motivi që e shtyn pikërisht të dhunoj varrin, pra është një mlef i akumuluar nga dikush që i dhunon varrin vllajt tënd. Për të tretën herë dhe sidomos, është shumë domethënëse data 12 shtatore dhe dita e lindjes së të birit. Shumë. Atëre, dyshimet tuaja shkojnë tek çështjet e moralit. Atër, Alban, më dëgjo pak, dyshimet tuaja shkojnë tek çështjet e moralit, që mund të jetë përfshirë vllajot në ndonjë histori? Jo, por. Jo, nuk besoj. Nuk besoni? Tek vllaj, jo. Po ke kush? Çfarë dyshoni? I keni bërë këto kalkulime, mendime, sepse edhe ne si staf jemi mbledhur si redaksi dhe kemi diskutuar rastin tuaj. Dhe kemi dalë në disa konkluzione edhe ne. Prandaj do flasin edhe ekspertët pak më vonë. Por ju vetë si familjar, sepse ju e dini jetën e Edmondit, momentet e fundit të ti, jeni ju si familjar që ju keni jetuar 36 vite me të. Pra, ju e dini dhe të kaluarën e ti. Atër, mund të më thoni, keni dalë në një rezultat? Që përse dhunohet për të tretën herë dhe sidomos ditën e lindjes së djalit të ti, ka një domethënie? Unë nuk kemi një, nuk e di të thot që atë nuk ja kanë morë hakun, në është të besoj, unë nuk e di të ditë, i me shenë unë e them, nuk e presë të më hape vore në vlajtë tre herë. Hakun për qëfar mund t'ja kenë marë? A është përshira i në kurtivimin e lëndve narkotike? Jo, asiloj gjaje, jo, a i ka qenë njëri me të përte që ka punu me gjerësën e balit, jo, a zbut fjallë. Alban, duke e pyetur dritanin, vllajin tjetër, por edhe nënën, në fshatin që ju jeni shkëputur prej vitesh, që është 20 minuta largë Bulqizës, aty ku u gjetë i vetëvarur Edmond Zogu, mund të më thoni pak, ka parcelat të mbjellura me hashash, me lëndë narkotike, janë të përfshirë banorët e zonës? Unë s'di që jo, për këtë dhe të pyt një policinë, unë s'di që, ku di që, unë s'kam pyt për këtë gjanë, ama ne nuk kemi natyri që fëllim për këtë, tas, ke ne nuk hynë të gjanë, në karakterin të nuk hynë të. Pra, dyshimet tuaja janë që shumë misterioze zhdukja e ti, mbyllja e telefonit, por ju thoni që ndoshta dhunimi për herë të tretë, përfundimisht nuk mund ta ketë varur veten Edmond Zogu, Por mund të jetë një vrasje më shumë e ti. Ose edhe mund të akenë detyruar të vetëvaret. Po. Këto janë të gjitha dyshime tuaja. Po, mund të thashe edhe dhe radhën tjetër, që digniteti ati personi duke një vlajin edhe vetë, ne imi një shumë të rezervu, ne imi një shumë të mëllë si karakter, jemi një që nuk i bëjmë keshkuj, ma digniteti jonë, vlen më të përse jeta, unë e menoj, them, aj e ka vetëvarë vetën, menoj, që e ka, nga që ka njëllë pa punë 3 muaj, kur thoshtë Leonora që ka shenë pa punë 6 muaj, unë se kam ditë, të thot që atë policia duhet me fillu, me shku me pytë pronarin e firmës edhe shokët,
Se ai nuk ka punu 6 muaj, s'ka qenë smun. Ai ka qenë çun që punonte detyrne. Por të bosi të tjerët, me ble shtëpisë të tjerët, me majt familjen çunin. Ai donte ai shumë çunin, se sa herë folshim bashk, ai ishte me çunin dorë. Ai nuk e di se pse ka vrarë veten, pse e ka varrë. S'ka pas ndaj motiv. Borxhe jo. I kthehemi përsëri Leonorës, sepse telefonata me Leonorën për ta dëgjuar të gjithë ne, unë shpresoj që ajo të më ketë ndjekur ditën e sotme në ekranin e televizionit News 24, prandaj Albani jemi drejt për drejt, që Leonora të paktën, si që kishtë e premtuar, nuk është fizikisht në këtë studio, nuk donte një lidhje Skype, por të paktën telefonikisht do t'ishte prezent dhe do t'i jepte përgjigje të gjithë pyetjeve tona, për të zbardhur të vërtetën, sepse dhe ajo duhet të jetë e shqetësuar se çfarë ka ndodhur me të shoqin, ajo ka një tjetër mision shumë të rëndësishëm, atë të rritjes së djalit, ai është shumë i vogël. Ajo është kthyer tek prindrit e saj me dëshirën e saj. Po. Por është një person kyç që di gjithçka. Po dëgjojmë pra telefonin e Eleonorës, ta dëgjojmë Albana, të lutem.